Mjek dhe infermier të spitalit rajonal të Durrësit kanë zhvilluar një protest për para ambjenteve të këti spitali, ku kanë shprehur mbështetjen e tyre për të gjitha pikat e peticionit drejtuar Ministrisë së Shëndetësisë dhe disa për institucioneve kryesore të shtetit. Peticion ky i hartuar nga një grup mjekësh të qendrës spitalore universitare Nën Teresa Tiran. Nuk jemi kundër ngritjes profesionale. Mjekësia jonë në Durrës e ka dhënë shembullin dhe kanë dalë dhe njerëz që me grada shkencore dhe këto gjëra. Por mendoj që të shikohen gjërat e tjera, mbrohet figura e mjekut, të vetë në vend digniteti i tij, personaliteti i tij që po merret nëpër kamp, të vetë të dieta e atyre që punojnë me orë shumëta dhe nuk i paguhen orat, si rojet e natës, ashtu edhe puna e sforcuar, pajisje me medikamente të posaçme të domosdoshme, jo në sasi, por në cilësi, sepse këtu çdohet duhet çikës. Dhe ne jemi gjithë dakord, të gjithë janë. Janë bo peticionet, janë dërgu të dy dikasterve, po si gjithmonë që dena merë në përkam. Kërkesat kryesore të këti peticioni, cili përmban 12 pika, konsistojnë kryesisht në kundështin e mjekve lidhur me iniciativën e fundit të Ministrisë së Shëndetësisë, bitestimin e mjekve dhe infermierve në të gjitha spitalet publike të vendit, vënë në jetë të dignitetit të mjekve, përmisimin e kushteve të punës, rritjen e pagave dhe pagesën e orëve jashtë orarit të mjekve dhe infermierve.